Ju është vardisur meritoni, por cilin nga djemë të Big Brother VIP pëlqen Heidi? Heidi Baci, e cila vjen pas një eksperiencë në Grande Fratello, ka fituar mjaft vëmendje pasi u bashkua reality show-t më të njohur e më të ndjekur në Shqipëri, Big Brother VIP. Këto dy ditë kemi parë mjaft aktive në shtëpinë më të famshme në Shqipëri, ku është përfshirë në situata të ndryshme. Në një diskutim me Ledianën, Heidi ka treguar edhe cilin prej meshkujve në shtëpi duket më tërheqës. Shumë kinga janë të gjithë, si njeri më pëlqen ai gjatë i Drini, si paraqitje do veçoja Romeon, king është, tha Heidi.